Në urimin e ditëlindjes së Aikës, Gjensila Mirtezaj nuk kurseu një thumb për Besin. Edhe pas divorcit, jeta e Beskallaku dhe Gjensila Mirtezaj është lidhur ngushtë pasi ato janë prindër të dy fëmijëve. Sot vajza e tyre Aika ka festuar ditëlindjen e saj të 6, Beskallaku në urimin e tij premtoi të bijës se do të jetë pranë saj në gjithçka. Pak minuta më parë Gjensila ka bërë urimin e saj publik për vajzën, por në rreshta duket sikur nuk ka munguar edhe një kunj për ish-peshkëshortin. Ti dhe Zoti e di që mama bën për ty gjithçka, jo me fjalë, por me vepra. Ishte pjesë e urimit të saj, ndërkohë postimi i plot ka qenë: ti je muzika më e bukur e jetës time, edhe 100 dashuri hyjnore. Ti dhe Zoti e di që mama bën për ty gjithçka, jo me fjalë, por me vepra. Jetoj vetëm për ty.